4 jetëve të familjes Gushi u dha lajm të mirë një ditë më parë, ndërsa sot i riu Igli Madani, që i përplasi me mjetin luksoz, nuk është shfaqur në seancën gjyqësore për të përballur me drejtësinë, teksa nuk u paraqit në seancën për përcaktimin e masës së sigurisë. 22-vjeçari drejtuesi i automjetit tip Audi A8 me vlerë 100.000 euro, që shkaktoi aksidentin, duke shuar një familje teksa ishte nisur për ditë të lumtura në pushimet e shumëpritura, do të qëndrojë në burg pa afat, të paktën deri në përfundimin e hetimeve. Ai akuzohet për veprën penale shkelja rregullave të qarkullimit rrugor dhe rrezikon dënimin nga 5 deri në 20 vite burg. Vendimi për të u dha nga gjyqtarja Viola Canaj, e cila e konsideroi të drejtë kërkesën e prokurorisë për qëndrimin e burg të tëriut, por jo të drejtë kërkesën e avokatit mbrojtës. Në mbrojtje, avokati Remzih Mehmeta i kërkoi gjykatës një masë më të lehtë se burgu. Burime nga gjykata bëjnë me dije për Report TV se Mehmetaj ka pretenduar masë më të butë duke u bazuar tek gjendja e rëndë psikologjike në të cilën ndodhet Madani, që prej aksidentit tragjik. Avokati tha se 22-vjeçari vjen të jetë në gjendje të rënduar në spitalin e traumës, çfarë është dashur edhe një prokurë veçantë nga ai personalisht për mbrojtësin për të zhvilluar seancën e masës së sigurisë. Aksidenti tragjik i së premtes mor jetën e 4 anëtarëve të familjes Gushi rreth orës 8:20 të mëngjesit. Dy vajzat e mitura, Eva Gushi 9 vjeçe, Anastasia Gushi 14 vjeçe dhe dy prindrit e tyre, Eduard Gushi 44 vjeç dhe Silvana Gushi 33 vjeçe, u përcollën një ditë më parë nga të afërmit për në banesën e fundit. Familja Gushi sapo ishte kthyer nga Greqia dhe po udhëtonte në jug për pushime. Automjeti i tyre tip Toyota u godit nga makina e tëriut Igli Madani, i cili sipas policisë po lëviste me shpejtësi mbi 150 km në orë. Për shkak të deformimit të madh të pësuar të mjetit Toyota, prindrit dhe dy vajzat e mitura kanë mbetur të bllokuara, ajca është dashur ndërhyrja zjarfikses dhe përdorimi i gurit fresibël për t'i nxjerrë nga aty.